I bëjmë lutje provincë, urnit tonë, që ta anullojnë e këtë projekt, edhe të bëjnë një kishë sipër këtë këtij venit këtu të shenjtë. Po, na pretendojmë sepse këtu është bërë një projekt ku do të prishet krejt kuveni, krejt sheshi, deri te parkingu, krejt çdo gjë aty përjashtu kishën e vogël, edhe në fund poshtë saj, poshtë ku jena na tash, do të bëhet kripta. Veni për lutje. Edhe kripta, gjithkush e di nëpër botë, se është ven vorresh. Edhe na, Normalisht, unë nuk kam qef se që shqiptarët për gjithëherë si të vinë në këtë kishë të hynë në vorre për me u lut. E dona si të kena një kishë sipër, sipër venit e sipër sheshit. Domethënë, kjo është kryesorja. Kjo është kisha më e madhe që mund të ketë jo, jo Shqipëria, po rruzulli tokësor. Për mua është një Vatikan i dytë. Është Vatikan. Dhe të bësh këtë lloj masakre, unë me thënë të drejtën, Do do t'i kërkoj pak llogari Zotit si ka mundësi që i lën të i lën këto njerëz me bë këtë masakër. Do të bëhet një projekt i një kishë që të ketë lezet ta shofi populli, të thotë mashallah. Jo të vim e të futna në tunel të na, kur të vim me pa ne, mesh. Unë jam kundër projektit se nuk jehna në kohën e pellazgëve me hi në tunel, që po na luftojnë pagant. Ka kaq vite, Këto ja dim historikun kësaj kishës, kur u rrenun mbi 30 ushtarë u paralizun, qa ven i shenjtë është ki. Duhet bëhet një, një diçka madhështore, të pyllëzohet veni, të zbukurohet veni, të jetë një kishë. Jam kundër atyne që duhet me rrenu këtë vend. Dhe duhet bashkëpunojnë me popullin e Kurbinit për projektet këtu. Jo me njerëz sepse mushin xhepat me para dhe iken. Fluturojnë si avionat.